Abononi në kanalin ton duke bërë subscribe dhe shtypni zilen për video tona të reja. Vitaminat dhe mineralet që shërojnë depresionin. Disa vitamina dhe minerale mund të luajnë një rol të rëndësishëm në përmirësimin e humorit dhe në menaxhimin e simptomave të depresionit. Edhe pse nuk janë një zëvendësim për trajtimin profesional, psikoterapia apo medikamente antidepresiv, mungesa disa lëndëve ushqyese është lidhur me rritjen e rrezikut për depresion, cilat janë më të rëndësishmet. Vitaminat që ndihmojnë në trajtimin e depresionit. 1. Vitamina D ndihmon në rregullimin e humorit dhe në sistemin imunitar. Mungesa e saj lidhet me rritjen e simptomave depresive, sidomos në vendet me pak diell. Burimet kryesore të saj janë drita e diellit, peshku yndyror si salmoni, vezët dhe qumështi i fortifikuar. 2. Vitamina B12 ndihmon në formimin e neurotransmetuesve si serotonina dhe dopamina. Mungesa e saj mund të shkaktojë lodhje, konfuzion mendor dhe depresion. Burimet më të mira janë mishi, vezët, produktet të qumshtit, suplementet, sidomos për vegetarianët. 3. Vitaminat B kompleks nga B6, B9, acidi folik ndihmojnë në metabolizimin e trurit dhe sintezën e serotoninës. Burimet më të mira janë fasulet, perimet me gjethe jeshile, drithëra të plota dhe avokado. Mineralet më të rëndësishme. Së pari do të përmendim magnezin, pasi ndihmon në relaksimin e muskujve, gjumit dhe funksionimin e trurit. Mungesa e tij lidhet me ankthin dhe depresionin. Burimet më të mira nga mund të merrni magnez janë arrat, farat, çokolata e zezë, spinaqi dhe banania. Zinku. Roli i tij kryesor është në komunikimin e qelizave nervore dhe funksionimin e sistemit nervor. Burimet më të mira janë mishi i kuq, ushqimet e detit dhe farat e kungullit. Hekuri, minerali që transporton oksigjen në tru dhe ndikon në nivelin e energjisë. Mungesa e tij shkakton lodhje dhe ndonjëherë depresion, veçanërisht te gratë. Burimet më të mira janë mishi i kuq, spinaqi, thjerëzat, produktet të fortifikuara me hekur. Këshillat më praktike. Për të gjithë ata që kanë një dyshim se mund të kenë mungesa në minerale apo vitamina, duhet të bëjnë analiza gjaku për të kontrolluar nivelet e vitaminave D, B12, hekurit dhe magnezit. Merrni parasysh marrjen e një suplementi multivitaminik nëse keni mungesa apo dietë të kufizuar. Duhet të diskutoni me një mjek familje apo të merrni këshilla nga një nutricionist përpara se të filloni suplementet, pasi doza e lartë e disa prej tyre mund të shkaktojë efekte anësore të padëshiruara. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.